A të bëj një pyetje me spec? Hë, Të pëlqejnë specat skuqur? jo. E dija, Po pse më pyet? s'kam kohë të gatuj. Prit më ku po shkon, ej. Alo, hello pronto? Ku je? Në sedilje përballë timonit. Moj ça po bën? Po parkonj! Po di ti? Di se më ndihmon sensori. Kush? Ai që ja bën pip pip kur duhet të ndalosh. Po makina jonë s'bën pip pip. Po, po ja bën bam! Si? Ja, këtu duhet ndalonj. Oh, Ja, dhe këtu. moj ça je duke bërë? Një surprizë për ty. Haj, qysh jeni? Shumë mirë, si mund t'ju ndihmoj? Me një 2 kilo lek po pate. Desha thoja si mund t'ju shërbej. Ah, ti ajo Raisa që i bën gocat i heqin trurin çunave? Si? A je ti ajo duararta që bën qerpik me modelet më të kërkuara të monumentit? Unë jam. Ke bërë plan t'i heqësh trurin të dashurit? Trurin ja kam hequr unë, po tani dua t'i heq trurin. Urdhëro shtriu pra. Ça qerpikësh do më vesh? Një model shumë të bukur që duket natyral. Oh, Produktet e qerpikëve janë super cilësore dhe me fije mëndafshi. keni qethur krimin për t'i marrë këtë mëndafshin? Jo, jo. Te Raisa Muska Lashes gjeni kujdes maksimal dhe mbrojtje të qerpikëve natyral. O, sa bukur! Dëshiron të bësh dhe thonjtë? Pse dhe këtë e bëni? Patjetër. Po kështu shpi me gëlqere lyeni? Jo, jo. E, se unë e kam me bojë plastike, prandaj pyes. E sheh sa e bukur jam bërë? Po ti e sheh si e ke shtypur makinën? Po ti pse mbret? Se jam i nxehur. Dale të të freskojnë çik. Ah, po ta fal dhe kësaj radhe.